Kabineti qeveritar në Egjipt do të mblidhet në mënyrë urgjente për të diskutuar krizën që ka mbërthyer vendin, ku me qindra vet kanë mbetur të vrarë në përleshjet masive mes mbështetësve të presidentit të rrëzuar Mohamed Morsi me ushtrinë. Ministri Brendshëm ka parashtruar një propozim për nxirjen jashtë ligjit dhe shpërbërjen e vëllazërisë myslimane, me arsyetimin se kjo forcë politike ka inkurajuar protestat që kanë destabilizuar dhe përgjakur vendin. Ndërkohë, qeveria e përkohshme vazhdon të shtypë me ashpërsi të gjitha protestat, e me dhjetra të vrarë po regjistrohen për ditë që për një javë në qytetet kryesore egjiptiane. Televizionet ndërkombëtare gjatë shtunës treguan pamje të turmave në kryeqytetin Kairo, në Aleksandri, në grumbullime masive, në shkeljet e plot me ligjin e shtetërrëthimit të vendosur në vendin me 84 milion banor. Më parë gjatë javës, ushtria ndërhyri dhe spastroi kampet e protestuesve, duke vrarë zyrtarisht 638 persona, por sipas vëllazërisë myslimane numri i viktimave është mbi 3000. Presidenti zgjedhur me votë Mohamed Morsi u rrëzua nga pushteti në fillim të muajit, për shkak të protestave kombëtare kundër pushtetit të tij autoritar dhe reformave në mbështetje të islamizimit të vendit.